Balla kanë deklaruar që droga dhe kokaina e kapur Mamina si takon zyrtarëve të lartë të Partisë Demokratike. Kur do t'i bërin publik faktet? Në dallim nga personazhet e shqupit, unë i qëndroj asaj që kam thënë dhe do ndjek me vëmendje gjithçka do zbuloj prokuroria në bashkëpunim me organet e tjera, qofshin brenda Shqipërisë apo jashtë Shqipërisë, listë zbatuese me qëllim që kjo çështje të zbardhet e kur zbardhet ju do më jepni drejt mua për gjithçka kam thënë. Prokuroria komunikon me ju paraprakisht për të dhënë këto informacione? Nuk kam asnjë lloj komunikimi dhe nga vjen indicia juaj. Nuk kam asnjë lloj komunikimi për këtë çështje me asnjë nga këto organe që ju referoheni, por dua të them shumë qartë që ajo që kam thënë është një prej arsyeve që e ka bërë këtë opozit të hyjë në këtë situatë kaq të vështirë për veten e vet. Një ditë kur kuvendi i Shqipërisë si rallë herë paraprin në fakt një vendim shumë të rëndësishëm, sikurse është vendimi i Këshillit Evropian për hapjen e negociatave, opozita bojkoton miratimin e rezolutës, ndërkohë që edhe historia e shpikur dhe e stisur me babale e me gazetar është pjesë e këtij skenari për të fshehur nga një gjë më e madhe që ka zënë Partinë Demokratike. Po, tani më fali, përgjigja ime ishte shumë shteruese. Dallimi ynë me ata është fakti që tashmë që çështja është në hetim intensiv nga organet listë zbatuese, çdo detaj më tejshëm do të priste hetimin, kështu që për të gjitha çështjet që janë në prokurori, thirrja ime dhe apeli im është që këto çështje të hetohen me intensitet dhe opinioni publik të sqarohet një herë më parë se kush është regjizori i babales, kush është babalja, kështu edhe për çështjet e tjera shumë të rëndësishme që janë në hetim nga prokuroria. Zoti Balla, nëse negociatat janë në dorë të politikave reformuese të Europës, pse e akuzoni me kaq ngulm opozitën se po pengon hapje negociatave? Tani ju e dini fare mirë si gazetar i vjetër që një prej kritereve të rëndësishme të vlerësimit nga ana institucioneve të Bashkimit Evropian dhe nga vendet anëtare është dialogu politik konstruktiv. Dhe prirja e Partisë Demokratike prej kohësh tashmë për të përshkallëzuar në një debat politik pa kauza dhe pa bazë, i cili dhunon kuvendin e Shqipërisë qoftë në seancë plenare apo në salat e komisioneve, e dëmton spari dialogun politik. E dyta është gjithë balta me medin shqup që prodhohet në mënyrë të përditshme e që shpërndahet në emailet e deputetëve, në Facebook-et e kryeministrave të vendeve anëtare në një moment shumë të rëndësishëm. Tani nëse këto breaking news që hidhen në e-maile apo në Facebook-et e kryeministrave do të ishin të vërteta, nuk do të kisha asnjë lloj rezistimi ndaj kësaj çështje. Por është e kundërta, ato janë gjitha shpifje të ulta dhe balt e pandershme që nuk dëmton ne. Dëmton radhë parë Shqipërinë tonë përbashkët. Dhe për Shqipërinë tonë përbashkët të paktën në këtë moment, sepse ju e dini farë mirë, nesër apo kur është, pas nesër kanë edhe piknikun për para... E do të njështë një juve, ku do jeni atë ditë? Unë jam në logaridhënje bashkë me kolekte mi në qarkun që kam detyrën që më kanë ngarkuar popullit a përfajsoj, por dhe besoj që do jetë shumë për të ndjekur, sepse e para herë është unikale në këto 27 vite, që një parti politike thirr protest për babalen. Do më dhënë, këtu janë thirr protesta për votën e lirë, janë thirr protesta për skema piramidale, në atë kohë ka thirr vetë populli, e më pas ka pasur lloj-lloj protestash të natyrave të ndryshme për fakte korruptive të provuara
ndërkohë që të thirrësh protestë për Babalen, këtë mund ta bëj vetëm Saliu me Lulin, dhe ky është deregjeja në cilën ka degraduar Partia Demokratike, por që po merë si një gurë të rëndë gjithë opozitën me vete. Faleminderit.